këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në Hërgosh, kufirin me Hungarin, Serbia arrestoi shtetasin e Kosovës me inicialet M.I në ndyshimet për krime lufte kundër populatës civile në muajin qershor të vitit 1999 në Prishtinë. Për këtë është deklaruar dhe Ministri Punëve të Brendshme të Serbisë, Ivica Dačić. Nga organizata veteranëve të luftës së UÇK-s, deklaruan se nuk kanë informacione rreth këtij rasti. Ministria Punëve të Jashtme e Kosovës reagoi lidhur me arrestimin e shtetasit të Kosovës nga autoritetet serbe. Në reagim shkruan se zyra ndërlidhëse e Republikës së Kosovës në Serbi i ka dërguar kërkesë zyrtare zyres ndërlidhëse të Serbisë në Kosovë për të konfirmuar vërtetësinë e rastit e për dhënë detaje për arsyet e arrestimit. Për këtë çështje janë njoftuar edhe misionet diplomatike të vendeve të Kuintit dhe delegacioni i Bashkimit Evropian. Kryeministri Albin Kurti publikoi fotografi për të cilat deklaroi se paraqesin lëvizjen e ushtrisë së Serbisë 50 metra afër vijës kufitare me Kosovën. Këtë veprim kryeministri e quajti provokim të radhës ndaj Kosovës. Ai tha se trupat ushtarake i kanë në drejtim të Serbisë kur panë se janë vërejtur e gjiruar nga forcat e Kosovës. Kurti shtoi se qeveria ka investuar në ngritjen e kapaciteteve për të parandaluar çdo lloj kërcënimi. Banorët e Karaqeves së Kamenicës, lokalitet në Brezin kufitar Kosovë-Serbi, flasin me shqetësim për lëvizjet e pjestarëve ushtarak serb. Ata kërkojnë që kjo çështje të zgjidhet sa më shpejt të mos shohin patrulla serbe në pronat e tyre. Banorët e Karaqeves së ulët janë të shqetësuar lidhur me situatën e paqartë në fshatin e tyre. Ata thonë se manipulimet kufitare se cilën herë e kanë atakuar vendin tonë, mirë po do t'i qëndrojnë besnikve lindjes, Karaqeves, kështu shprehet ish kryetari Kamenicës Shaib Surdulli. Vërtet ka pas edhe më të tje ka shqetësime, për shkak se jemi pikrisht në kufi me Serbinë, ma parë ka pas edhe hyrje të gjandarmerisë serbe në Karaqeve, edhe bëhet fjallë edhe për atë rrugën bypassit, që kurse si nuk duhet mu asfaltu, pse mu asfaltu, derisa është rruga që hynë Karaqev prej Novosellës. Pas 12 qershorit të vitit 1999, objekti shkollës së fshatit Breznic ishte në teritorin e Kosovës. Tash kufiri ka rënë në Novosellë, në rrugën e asfaltuar, një pjesë e madhe me marveshe në Kumanovës ka kaluar në pjesën e sërbve. Kjo tokë e Kosovës nuk është asë jemi, asë qirët, asë jotja, po kjo tokë e Kosovës. Bolë në kanë marë, në kanë shkrili. Bolë kemi dhonë në tokës në të në onë. Të njëjtën e pohon edhe Selver Ljanjani nga Karaqeva e Ultë. Nuk ka argument më të fortë se sa fotot e shkrepura në tokën e Kosovës, ku patrulla serbe duket dhe argumentohet. Është shumë rrezik permanent që mund si pas marveshjes tekniko-ushtarake që të kalojnë me Serbi. Mirë po me gjitha te, ne duhet banorës të i kishë qëndrojmë dhe për të bindë faktorin ndërkombëtar, sepse është tokë jona në tatimin e pagujnë komunën e Kamenicës e jonë komunën e Bujanovësit Arsë Vrajës. Me vendosmëri do të qëndrojmë në pronën tonë, nuk e japim, ndërsa pronat e huja as shmendohet që Kosova i ka cenuar, për kundrazi, gjdoher është dëmtuar dhe po dëmtohet pasuria e saj, thonë banorët e Karaqeves. Prezidentja Vjosa Osmani po e ndjek me shqetësim situatën e krijuar ditëve të fundit, sa i përket furnizimit me ushqim të ushtarëve të FSK-s. Kështu deklaroi për RTK-n, këshilltari për medje i presidentes, Bekim Kupina, sipas të cilit Osmani ka ftuar në takim komandantin e FSK-s dhe ministrin e mbrojtjes. Ndërkohë opozita e ka akuzuar qeverinë për dështim në këtë projekt, duke paralajmëruar seancë të jashtëzakonshme në kuvendin e Kosovës. Sa i përket furnizimit me ushqim. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, bashkëtakohemi në edicionin e orës 9. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.